kush banon në Durrës çdo ditë vëre në zona të ndryshme makina të aksidentuara apo dëmtuara që qëndrojnë të parkuara në të njëjtin vend për një kohë të gjatë. Rasti më flagrant është ai i automjeteve që prej vitesh janë të palëvizura në afërsitë të drejtorisë rajonale të tatimeve. Megjithëse i përkasin institucionit në fjalë, asnjë përpjekje nuk është bërë për t'i larguar këto makina që janë prej kohësh jashtë funksionit. Mungesa e parkimeve është një shqetësim i vazhdueshëm në qytet si pasojë e numrit të kufizuar të tyre, por si të mos mjaftonte ky fakt, shoqërohet edhe me mosbatimin e ligjit nga institucionet përgjegjëse. Numri i makinave të aksidentuara, të shkatruara thuajse totalisht, por edhe i atyre të dëmtuara, të amortizuara që qëndrojnë në vend parkime publike, është i lartë në Durrës. Për një kohë të gjatë, ato zënë këto parkime që do të mund të viheshin në shërbim të drejtuesve të automjeteve. Sipas ligjit, një automjet në këto kushte duhet evakuuar. Po kështu, çdo qytetar që vëre një makinë të braktisur në oborrin e tij, ndërtesë ose rrugë, në parkim, duhet të raportojë tek autoriteti përkatës, por vetëm në letër, pasi në Durrës, në praktik, ky ligj nuk zbatohet.